Të doja që ta fillonim bashkëbisedimin ton sot në kuadrin e fillimit të vitit akademik studentor, edhe pse si gjithmonë studentët shqiptar gjenden të papërgatitur, gjenden përballë fakteve të kryera dhe vendimeve të cilat nuk janë konsultuar asnjëherë, jo vetëm me studentët, por as me stafin akademik. Ajo që dua të theksoj është që studentët tan vazhdojnë të jenë përsëri pjesë e talljes e arrogancës e abuzimit të qeverisjes në ikje, e cila dhe me vazhdimsin e kësaj situate që po bëhet çdo ditë më shumë problematike, shkon drejt edhe mbylljes universiteteve, duke krijuar një mundësi të pa mundur, pra duke u mbyllur të gjitha mundësitë studentëve për të pasur një mësim, po themi, të normal,